Jemi në qytetin e Lasht të Kalas Ulqinit. Ne do të flasim këtu pranë meje, kemi nderin dhe kënaqësin të kemi shkrimtarin, mësuesin dhe publicistin Aligje Gjibritaj për të folën për krajën, për shkollimin në gjuhën Shqipa atje dhe për vështirësit, pa tjetër edhe për traditat se si ishin dhe si janë dhe sa kanë ndryshuar ato ndër vite. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni sot me neve. Faleminderit juve. Jam i privilegjuar që jemi ftuar në tem pjesë e këtij projekti tuaj. Dhe përndryshe prezentuar që jam Aligje Gjibritaj. Kam lindur në 1953 në Armesh. Një gjysmë shekulli thuash kam punuar në arsim. Jam marrë edhe me publicistikë dhe me krijimtari letrar. Krahas punës në procesin edukativ arsimor prej 25 vjeç, ku së bashku me bashkëshortin tim, po thuaj kemi 90 vjet shërbim të shkollës në gjuhën shqipe, po thuaj pak ma pak se sa ka jetë gjatësi shkolla që është formuar në kraj. Përndryshe kam botuar deri më sot 16 libra, prej tyre 8 janë poezi, publicistik, monografi e të tjerë. Kam bërë përpjekje që diçka nga jeta dhe kaluara e Treves ku jam lindur, rritur, shkolluar dhe kam dalë në pension. Atje i kam kaluar 70 vite, ande edhe kam nostalgjit madhe për vendindjen dhe jam shumë i shqetsuar dhe i brengosur që Treva krajës dita a ditës po shpopullohet. E cekët që në fillim të prezentimit tuaj që keni lindur dhe jeni rritur në Arbnesh të krajës, si ishte fëmiria juaj atje? Dhe shkollimi juaj? Them të drejten, kohët nuk kanë qenë klekat, vështira kanë qenë, sepse kraja ka qenë, si që është edhe sot edhe gjilditin, krahasuar me rrjellat e kohës, zonë mbrapametur, ekonomikisht, ku i takon komunës e Tivarit, dhe mund them lirëshem se nga viti 1990 e këndej, 34 vjetë sa bon, nuk është investuar për të mbetur aty populata për tjetuar. Edhe me parë, nuk ka pas ndo një investim të madhë kapital, përjashtim bën, kur u është hapur rruga automobilistike, 4 kolos rës, me 1972-in pikrisht, atë vit unë kam filluar punën në arsim. Dhe me thanë janë 54-5 vjetë sa për vjetë. Prej atëherë, e derim sot, konsideroj që nuk është investuar që të mbetet, të krijohen kushte që populatat të jetojnë atë tre. Jemi jetojmë pranë ujit, ku të gjithë krajen e lagin valet e liqenit e Shkodrës, ku hapsira hajrore nga vendbanimi më i lartë, deri më i poshtë nuk mund tjetë ma shumë se 2-3 km dhe është zonë që nuk është ka fornizim me ujë. Ende më sot? Edhe sot e kësa dite, bilen nuk shihet që mund edhe do të ke në perspektivë të arshme. Kush është kraja? Kraja është zonë kodrinora malore me pak tokë bjesore, bujësore, por me resurse të pashfryzuara natyrore, si që është liqeni dhe zonat tjera malore që si kur tishtë një zhvillim ekonomik i mirë fillë, do të kishte një turizm jashtëzakonisht ekologjik të zhvilluar në ato tre. Kraja ka 1400
38 km katror dhe 22 vendbanime. Kur them 22 vendbanime, janë të ndara në dy bashkësi vendore e Ostrosit, që gravitojnë 8 lokalitete, 8 shatrat e mëdha, dhe pjesa sipërme si mikroregioni Shestanit, ku janë 14 vendbanime, ku sot në ato 14 vendbanime, po thuaj se 10, nëse jo dhe 12, nuk ka asnjë banor. Këtë fat e pret edhe zonën e poshtme, dhe më thonë anën e poshtme të krajës, bashkësinë lokale Ostros, ku vetëm si shembull do ta marr, konkret që në vitin 1961, kraja në përgjithësi ka pasur 5635 banor, që krahasuar edhe me sot, me disa komuna në veri të Malit të Zi, po edhe atëherë ka qenë ma populluar se sa Zhablaku, Shavniku, apo ndonjë qytet tjetër që në veri të Malit të Zi. Në 91-shin, jo shumë larkë, në kraj kanë jetuar 5434, ndërsa me 2003-shin, 2371 banor, në 2011-ën vetëm 1881 banor. Nuk kam të dhëna për regjistrimin e fundit, por unë konsideroj dhe mendoj se në kraj sot rezident, banor, qytetar që jetojnë aty, s'ma mërmendja që të ketë 1000 banor. Çështje tjetër, se sa mund të regjistrohem, se dhe unë kam dalur që shtator jetoj në Ulqin, rezident jam, nuk jam atje, edhe pse atje evidentohet. Është zonë që i takon komunës e Tivarit. Tivari është qyteti më i zhvilluar në Malë të Zi, ndërsa kraja zona më e pazhvilluar e komunës e Tivarit. Një paradoks i llojit të vetë. Pse është kë fakt për krajën? Kështu pse nuk ndërmerret masa që ato bukuri natyrore që ka kraja të punohet në to dhe të zhvillohet si vend turistik? Janë shumë faktorë. Ndër faktorët kryesor është largësia e madhe e krajës nga qendra komunale. Nga se, historikisht, në kraj janë ndruar kufinjë disa herë. Dhe atë, me datat sakta, ju them që kraja me 1878 ndahet në dy pjesë. Pra, 1878 është Kongresi i Berlinit, ku ana perëndimore i jepet Malit të Zi, ndërsa në ana lindore mbetet në perandorinë Osmanit. Kjo zgjat deri në konferencën e ambasadorëve në 1913, kur edhe kjo pjesë i bashkangjitet Malit të Zi. Definitivisht, kraja mbetet në protektoratin e Malit të Zi, pra fuqitë e mëdha e vendosin këtë. Pastaj, vjen viti 1941, kur vjen pushtimi italian, ku prap kufini vazhdon në kotecat Shestan dhe kraja hynë në Shqiprinë etnike. Në këtë rast, po ndërlidhi me deri në këtë ditë, deri në 1942, çdo gjë në kraj ka folur vetë në gjuhën slavë, edhe shkollimi, edhe administratat e gjitha. Me ardhjen e italianëve, hapen shkollat e para shqipe edhe në treven e krajes, dhe ku për fatë të mirë në Maxhuraj, ku edhe më përpara shkolla ishte në gjuhën serbo-kroate, hapet në gjuhën shqipe dhe mësues i në atë kohë i vinë nga Shqipëria dhe është duajeni muzikës shqiptare Prenkjakova. Ai ka punu mësus aty dhe në Antmali, të kuptohet e tjere tjere, hape shkolla Shqipe. Prej aty e derim sat, shkolla vazhden në gjuhën Shqipe në anën e poshme, dërsa në anën e Sipërme në Gjyrat, ka filluar në gjuhën Serbokratë gjithmonë dhe ka vazhduar me përjashtim do një vite që i kanë kthyer vetë në gjuhën Shqipe, Moriqe dhe pjesë tjera, por sot ky mosvillim ekonomik dhe pasojat e gjitha këtyre janë që në anën e Sipërme shkolla ka vetëm dy nxënës dhe shqiptarë që mësojnë, paradoksi më i madh që mund të jetë ky, vitet e fundit mësojnë shqiptarët gjuhë të pa dy orë në javë
gjuhë fakultative, gjuhë vëllamtarë. Në samësimi e zhvillohen e gjuhët serbokratë. Për dalim, do shtë atë e kalohë, nuk i ka pyetje si në fatë, po në lidhë me arsimin, se jam i lidhë shpirtresh në ngushtë me këte fushë, dhe në anën e si poshtëme, nga 1946, të themi kështu, kur bëhen hapen shkollat e para, mas shlirimit, mas luftës nacional shlirimtare, hapen shkollat 4 klasë, e në 1952 hapet gjimnazia, atëherë shkollë, tash shkolla në nëzëqare, pa atëherë 8 vjeqare, e mas 4 vjetët dalim në zënësit e parë, gjysë maturant që kryin 8 vjeqarën, e sot ata janë, dikush edhe nuk jeton ma, dikush i patë 4-5 vjetë kështu më radhë, kanë bërë një punë të mirë, të madhe në emancipimin e asaj të shkaqet, e shpërngulljes dhe prapatë meturisë. Para se të ndalemi tek kjo, dua të ndërlidhem me shkollën dhe me arsimin që ju jeni i lidhur si që cekët edhe më herët jeni i lidhur shpirtrisht, sepse e keni kaluar gjysmën e jetës ndoshta edhe duke arsimuar brezat e rinj, dhe na tregoni pak sa ishte kjo a vështirë për juve që në atë kohë që të për të arsimuar brezat e rinj në gjuhën shqipe, ju si mësimdhënës në kraj. Edukimi dhe arsimimi i brezit e rinj ka qenë sfidë të shqiptare gjithmonë. Është bërë përpjekje. Jo, unë nuk e kam përjetuar, kam qenë i vogël, që një vjet e kanë këthyve shkollën edhe në gjuhën slave. Mirë po, në kraj, atëherë, asë një nëzënës nuk e ka kaluar klasë. Unë e përdori shprehën e paracitin, ku kam qasje në paracitit e mija, ku edhe them se shkolla, gjuha rruhet atje ku shkruhet, e për të shkruar duhet në shkolla. Po të bëjmë një krahasim me anën e sipme dhe anën e poshme, ku mësimi e zhvilluar në gjuhën amtare, është një dalim jashtë zakonisht i madhë, sepse brezi ka arrit dhe ata mas mirët kanë arrit tjene edhe mjek, specialistë, ndryshme bile dhe akademik. Akademik Mehmet Kraja, është një gjenerat për anë, që është prej krajit, ose ajrë lakolitë, që jeton dhe vepron në Kosovë. E shumë e shumë të tjerë, se shpojt me diket sigurisht nga bojnë nëse eksperimentu diket. Pra, brezi dhe ata për anë, arsimin e ka pas jo profesion, po që po, po e ka pas mision. E mision, profesioni e arsimtarit të mësusit është edhe mision i shenjë, sepse edukon dhe brezin e ri në frymen e rrujtjes e identitetit e ti. Edhe sa të gjilditen, thohët duhës të integrohësht në shëqëri, po integrimi është i mirë me identitetin tënë, të integrohësht kuda qoshë në Evropë, edhe onë, si kranjan, duhët të integrohëm në, pa thëmë tashë kushtimisht në, Orqin, por me identitetin tim që jam nga ajo trevë që i ka marë, dhe me ta që i ruaj, atë tradit, atë gjuhë. Kraja është njoftur gjithandej, sepse thukët, supozohet që në trekansin Orqin t'i varë Shkodër, është dhe libri i pare që nuën nga Gjon Buzuku. Kaj, është vërtetuar, saksisht nuk e djetë atë fushës mund t'a dinë edhe ma mirë, është vërdetua që aj ka shërbyen në një kishë në Brisk. Këte dëshmon fjallori ti, gjuha ti e buzuku. Në duar kam edhe librën që keni botuar shkolla në kraj, me që jemi edhe tek tema që jemi duke folur dhe jeni duke në treguar për pështirësit si kanë qenë me përpara në shkollën në kraj dhe ju për kontributin e dhënë atje. Qëfar keni përshirë në librin shkolla në kraj? Unë kam pritë shumë që dikush maj avancuar në profesion se unë jam mësues, dhe një
i fushës, them një pedagog apo si një doktor i shkencave, do ta bëj një punë këtij kampri, po nuk dhe kam grumbulluar material, thon dikush t'ja jap dikujt që të hyjë ndihmë pak a shumë se ndoshta se ka atë koncertin që e kam pasur. Por derisa unë isha në marrëdhënie pune, hulumtova në arkivin e shkollës, në arkivat të ndryshme ku kam pas qasje dhe kam pas mundësi edhe fizike edhe materiale dhe bëra një këtë liber që është, nuk është ndonjë diçka, nuk pretendoj që tjetë ndonjë liber shkencor, por është një informator i mirë nga rrjedhat e arsimit në krajë. Këtu në liber shkruan, pra gjithmonë duke ju sepse kam përdorë fusnotat, që shkolla parë në krajë është atë në 1929 në Maxhuxhës. Ajo, ato të fushës, që thojnë që po nuk e kam e kanë botuar në për broshurat e ndryshme se shkolla në kraj ka funksionuar dhe më parë, në ske, në shekullë 19, në 1892, pastaj në Armlesh, në 1895, në Ostrazvogël, në mandej në 1896. Është e logjikshme, sepse këta pjesë, të tre lokalitete kanë qenë ma afër qendrës shkollës. Dhe këta shkolla, thua që janë, kanë qenë shkolla laike, sepse shkolla pranë, pran kishave dhe pran mejtepeve, ka pas, por të kanë qenë shkolla kuptohet me karakter fetar. Në liber janë një rrjell, janë të shkru me të gjitha rrjellat e arsimit në kraj, që prej 29 në këndej, edhe me par, në bas të shenimit të fushës të autorëve tjerë të fushës, të arsimit, dhe libri ka marrë dhe një ribotim, ma ka financuar fondi për drejtat e pakicave, por njerëzit shohin aty emnat, e se unë kam bërë se cili një nëzënës, dheri një 2019, që ka përfunduar, ka përfunduar të vjeçaren, e ka emrin aty dhe suksesin e ti. Dhe të gjithë arsimtarët e mësusit që kanë punuar në të shkollë gjatë viteve. Kjo është një, me gjithë se ka dhe ndonjë dhenë tjera, që kam gjetë në arkivë dhe janë me interes për lexuesin. Kraja është njohur edhe për ublat. Brezi i ri ndoshta në Ulqin apo edhe në vendet e tjera, le të fillojmë nga fillimi, ndoshta edhe nuk e din se çfarë janë ublat. Për të gjithë ato që janë duke na ndjekur, një shpjegim të vogël për ublat, se si janë në kraj. Tash, unë kam bërë një 2-3 shkrime, bile janë botuar edhe në italisht, për ublat. Ublat e krajës, kanë qenë disa një liber shumë mirë, e ka bërë Gjelal Munga, ku e ka evidentuar se në krajë egzistojnë diku afer 400 ubla. Qështë ubla? Ubla është një gropim në tokë, toka ku ujë, ku janë ndërtuar ubla, duhet tjetë deltinore që e mban ujë, dhe ata ujë në thithin gjatë stineve me shi, vjeshtë pranë vërës edhe dimrit, dhe aji ujë rruhet në ta. Por rrëth asaj toke është bërë muri i rëmullak duke arë duke umbyllu në mënyrë që të filtrohet ujë i tyre. Dhe në fund, betet ubla po të rafshme tokë, kuptohet flasë për ublat e vjetra, ku nuk është përdorë material tjetër përveç guri, i thatë, dhe në atë formë është regulluar qemeri dhe është bërë dryka për me marë. Ublat e tila janë shumë të në krajë. Dhe lokalitet ka ublat e veta, sidomos zona përëndimore e krajës. Jo kjo e lindorja, e Karmleshi ose Mapa. Ublat ka dhe në për male, majet e maleve, ku kanë shfitzua njërzit për pajitjen e baktive, të imtave dhe të trasha. Ubla me njohësën kraj është ubla krajës, e cila është ndërtuar me një, si pas shënimeve që ka aty, në një me 2001, në vitën 2001, e që është një vit me kishën e krajës. Kisha krajës dhe ubla krajës janë monumentet më të rasta historike që ta shikimi kulturore e krajës. Që që janë edhe
objektet e tjera të kushit, kishat dhe gjami. A përdoren ublat, ublat edhe deri më tani? Edhe sa të përdoren, është një vend ublat e bolajve, që janë 12 ublat në një vend, është shkruar disa herë për ta janë bave, bilek edhe një emision edhe TV Polisa pas ka ka ba kohë me pa, ati edhe gjithë të lëvijë ka tjetër. Ubla krajët është e njotu, është 15 metra e thellë, edhe thonë që në izdashë nëndë pash, ka nëfë një pasha që sa mund me hapë dorë një jo, ujë në gjerë me kohë, 90 cm e ka i gryke në lartë, dhe sa perimetri, e i grykes është 1 metrë e gjysë. Këto janë për ublat e në përgjithësi më vonë, pra mungesa ujit, nevoja për të pas një ujë, njerëzit i ka shtyrë që të bëjnë këta. Më vonë, me paka shumë me ngritjen ekonomike të edhe me zhvillimin paka shumë të themi të teves, njerëzit kanë shtëpive të vete, kanë bërë saranta. Sarantat edhe janë ngropime po ashtu një ujë, po që janë të lidhme me qemen dhe ujë në marrin nga shiu, nga pollazet e shtëpive ose nga lami që bëhet që e grumullon ndërko. Nuk është ujë kur rri aj, sepse ujë kur rrinë të ublat e merë krypën e gurë dhe është një aptishishë. Thonë ato që e kanë analizuar që është nësa ubla në bole e ka njerë që kanë ujë në një. Kjo është përgjësi për që të shikimi kulturore mbeten këta, pra krahas objekteve të kushit, ublat dhe serantat. Po, kraja është e njohur për ubla, ashtu si në, që na treguat edhe ju për historikun e tyre. Ne do të flasim pak edhe për traditën dhe trashëgimin në kraj. Si ishte kraja, cilat ishin ato traditat që kanë ruajtur nëna dhe gjyshet tona në vitet që lam pas për brezin ton të ri? Si çdo trev, edhe kraja ka specifikat e veta. Asi që është një trev kodrinore malore, është një hapsir etnogeografike shqiptare me disa tipare të veçanta. Si pas meje, këto tipare janë veshja, sidomos e femrës, folklori, leksiku i pasur, një të folmës shqip, trashëgimia materiale dhe shkitrore. Marim e dha, kur themi veshja e femrave. Femra, gratë në kraj e kanë ruaj veshje, burat ja. Këte nuk e di, si të do trejë tjetër. Them këte, sepse unë majmen, dy burra me qeleshe si fmi të moqem, ato ishin atë kohë. Ma nuk majmen tjerë. Nërsa gratë edhe sot, i shetë të vesha me veshin kumtare. Me veshin kumtare të kratë. Kur është e veshja kumtare, interesant një fakt, si ka mund, edhe sa që meren me fushton, si mundet një trev, pa ujt, njaftushen, që mungon ujin edhe dimnit se joj verë, tjetë të rrugët bardhësia, sepse dominon e bardhë. Të veshja, në kraj dominon e bardhë. Dhe tash veshja femes ka të një veshja vajzave, veshja nuseve dhe veshja plakave. Të janë tri veshje që daloj njëna të edhe pse janë femes. Veshja vajzave zakonisht është gjitha ba. Në ndo një njënë të vogël që mund tjetë e zesh, kështu sa për njënë. Veshja nuse dominojnë gjyrat e theksuara. E kuqja roza. Kuqja roza, kartra, etë tjera, etë tjera. Tash duhet më marrë ato që merën të fushës me këte. Unë e kam këtu një tët rritjet e darsmes, e kam saktuar, janë këto, po. Dhe tash veshjet e nusës janë nusja re, po edhe nusja që ka një mosh ma te për 20 vjeqare të them, edhe nuk kalon me atë kategorinë e veshjet të plakave. Vjesha e plakave është po ashtu e barë, por që tash sigurisht setra vjen më azez, qarapet më të fije, të tjetë,
po orda lohet, edhe në fund edhe veshja e grave që janë, që u kanë zdek bashkëshortet, veshja e jushave, që dalohet pak prej veshja të plaka, sepse ajtë dominimi i... Dhe kur jemi të morti në kraj, sikur edhe nërë qenë edhe nën, nuk ven në shamit zezë, po të barë. Edhe pse është mort, ato shkojnë me, shamit të bardha, në mort, gratë, në kraj. Tjetër, folklori. Folklori i kraj dalohet prej folklorive të trejove tjera. Në kraj, në darsma tona, është këndua valja, valja krajnjane që ka veçorit e veta, që nuk këndohet edhe nuk silet në trejova tjera. Në kraj, instrument popullor, autokton është lahuta, zumarja dhe kavalli. Jo instrumentet tjerë ma vonë, këto përdoren në ceremonit e dashme dhe tjere vinë nga Shkodra, Ulqini e kështu më rrallë. Këngët popullore, që në gjdo trejë shqiptare, janë kreshnike, por edhe këngë me motivet e tjera, e dashmas edhe erotike. Një pun të madhe në mbledhje në grumullimin e folklorit e ka bërë Dr. Ismail Doda, që ka botuar edhe dy libra, lidhur me këtë shkencore. Sa ruhen këto tradita tashme në këtë ditën e sotme? Derim sot kemi bërë përpjekje që të ruaj, por kjo duhet të ruaj, kjo, pasi atje nuk funksionon, një shoqëri kulturar-artistike që do të shikon të këta individ veçantë, si ku na jemi ndoj tjetër, bën përpjekje të lajmë shënime për këta, duke që shumë pak. Unë kam edhe një mendim timit, sepse edhe këta që të dalin prej kraje dhe të janë të pak, ata që atë trashëgimi e përcjellin në rëmbanimin e ri. Se vinë në Ulqin, ato e venë një veshje të ulqinake. Kërmus, nuk më pëlqen ajo. Ska gjatë keqe që me rujta. Kraja ka një veshje që se ka kush më botë, duhet të fëthek, shestanesha. Ajo është veshje tipike i lire që... Shqiptare. Që nuk di se ka ndo një veshje më të bukur, bërë spakut për syrin tim. Edhe anë e sposhme, po. Këto janë pak matë, e kanë moderuët, themi aty me do elemente të ri që nuk kanë qenë dikur më përpara. Leksiku dhe pasuria e kraja ka një të forme zakonisht që dalohet ndoshtë prej të forme të Turqinit, është ngjashme me një shkodranishte, një gegrishte të pasur, ku përdoret tiftongjet UA dhe UE, dhe e këta pashtingëlloret kjoft me kjen, e jo me qen, e kështu e shumë të tjetë, dhe me thonë ka një pasuri të leksikut. Trashëgimia materiale janë shtëpit e banimit, të gjithat përbunume me gurë, rrugët kaldrame, kasollat, hublat dhe monumentet e tjera të trashëgimis materiale. Në kraj ka kapaset, ashtë i kam volue, pylli dhe e gërsira, rrugë kaldreme me qindra, ndoshta me mija kilometra. Ku kanë lidhë krajen me Shkodrën, krajen me Malit për me ardhë, me Mill, në kravale tjerë, rrugë të gjitha kaldrame, rrugë për në Male, ku kanë të kullotat e baktive, të ublat e ndryshme. Pastaj, shtepëtvit e banimit, që nga zona me lartë, deri në Urabunës janë me gurë të gdhendur, të punuar me qekic dhe me dalk. Korab kraja është tu e bërë një punë jashtë zakonisht mirë, sepse është tu e fotografua dhe tu e studiua pasurit e krajës. Pasurin materiale. Nësa pasuria shpirtërore, të them kështu si trashëgimi, janë kishat dhe xhamit. Xhamia ma e vjetra në kraj, është aja Qyrianit, e bëmë në 1000
602, mm-hmm. jo për nevojat e besimit, të vendi sepse bes atë në atë kohë islamin nuk ka qeni, po e bërë për nevojat e ushtarëve të tërë që kanë ushtuar atë pjesë, mm-hmm. dhe e mori që të nalë, ta dyja janë dy një në 1602. Nëse zgaboj, nuk kam e bërë. Tash cila është po ma vjetër, një muja, dy se di, ta është po qeshtje e këti, unë që mire me këta qeshtje. Na bët një përmbledhje për shkollimin tuaj, për shkollimin e brezave, ju që i bët brezave të ri në gjuhën Shqipe, në shkollën Shqipe, në kraj, për traditat dhe shumë çka tjetër. Por, për përfundim, çfar na thoni për krajën e ditës së sotme? Unë do të shtoj edhe diçka. Unë kam një nostalgji të madhe, sepse ti kalosh 70 vjetë. Ta sigurosh të punosh tërë jetën që edhe kur ti vi fundi, aty të përfundosh. Kam edhe emocione. Dhe jam shumë shpirtërisht i lënduar pse ndodhi kjo me këtë treve. Të tjere thonë, po ndodhin edhe me treva tjera. Ndodhin edhe me treva tjera. Por, janë shkaqet dhe pasojat. Pasojat janë shpopullimi, shkaqet, fajtori është jetim. Jo, nuk është jetim. Me vënjen e kufinit, ku është sot, e që dherë në 1948, ka qenë kufisi, i ke kaluar me letrë njoftim dhe Kranjan, që janë amalë të oqinakët të gjithë kjo zonë, kanë bërë trektije të gjitha i kanë krye me Shkodrë, sepse qyteti maj afert i kraj se Shkodra. Për të ardhë, me shkullën t'i varë duhen 45 km, për të ardhë në 136 diqka. Dhe më thonë, par rrugë pa gjato, i zdash vetëm me Shkodrë. Ajo shkeputje. Dhe pastaj, mos investimet, permanente që kanë ndodhë në kraj, kanë bërë që shpërngullit. Njëherë shpërngullit e para kanë qenë në Zarë, mm-hmm. nga Brisko dhe Ljarja, kusë edhe sot atje është flasën Shqipë edhe nuk, e kanë ruaj traditin e vetë. Shpërngullit, por matë vogla kanë qenë në Perandorinë Osmanë, në Stambol, Bursa dhe në to qytetet e Shqipërisë. Dersa shkur shpërngullit, brenda trolli shqiptar, kanë ndodhë në Shkodër. Në Shkodër ekziston jo edhe një kraj, se është sot. Ndoshta 10 kraja sa janë sa. Në Amerikë, si pas para 15 vjetëve, ndjeri profesor Moare Mardolli ka bërë një liber krajanët në Amerikë, ku shihet me emna dhe mbi emna, me familë krye familjarët, që atje janë bi 4.000 banorë, 1.000 diçka shtëpi, krye familjarë me familjet e veta, e në kraj 1.000. Dhe me thonë, shpërngullja ishte masi, në një mas të dhe, këto shpërngullje, vazhdojnë që prej 1968 për mes kanalit të Romës, Italis, për të vazhduar mas 81-ës, mas në gjarjeve në Kosovë, të demonstratave 82-ë më mrapa, për mes kanalit të Meksikës, edhe në fund mas me luftet në ish Jugoslavi në 92-shin e këndej, për mes kanalit të Kanadës. Kështu që sot në Amerikë ka, unë po tham, një pjesë ashtu, katër janë atje, se disa më thonë, ma shumë se 3-4 për ekran janë në Amerikë dhe me, nërse i ka pyetje se harrova. Do të ndalemi sot kraja, si e shifni fatin e krajës? Sot kraja është tërtë, japse tërtë. Ska ujë, ska infrastrukturë, ska institucione, faktikisht ekzistojnë institucione. Është edhe një bibliotekë, mm-hmm. pjesë e shkollës. Jo, pjesë e bibliotekës i Vujçkoviç të varë, një paralele e ndarë mm-hmm, sa. Mm-hmm. Por kush me ledzu, kur në shkolla ka vetëm 70 nxënës. Të thëtë, nuk shohin perspektivë që të jetojnë me atë. Kjo ishtë brengosë, por unë porosia ime është që nuk shkon, nuk thehet ma kush në kraj.
edhe të vjetrit tonë kanë thënë, nëse në Rashtish kanë ardhur prej krajit, ma në krajit nuk kanë shkuar. Edhe Rashtisha nuk është ndonjë vend ku me di se çka i zhvilluar, dhe e zonë malore si e jonë. Nuk janë kthyer, s'ka ndodhur që të kthehet dikush në kraj dhe të vazhdojë jetën atje. Patjetër, njerëzit kur shkojnë jashtë, kanë kushtet më të mira për jetë, jetojnë një jetë më të mirë, ndoshta të vështirë, sigurisht fillimet kanë qenë. Ne jemi dëshmitar okular, sepse unë, ne personalisht them, katër vllazëri, dy kam në Amerikë, unë kam nai deri në 70 vjet që jam bo aty, edhe mua më është dashur me lëshuar, unë nuk tham se e kam shuar se shkojmë dhe vizitoj shtëpinë, atër që kam atje, shpesh edhe fri edhe rri nga një javë, po vetëmia të mbytë, s'ke shfarë bënë, s'ke ku kalon as kohën e lirë dhe s'ke as qka të punoj. S'mund t'i thesh një të rilë që edhe nësë e vlaujtë, të edhe është në Kosovë, doktor i shkencave, profesor universitar, kështu që gjithë se cili kemi gjithë vetin, jashtë, për jashtë i mune kam gjithë vetin aty dhe kam menduar që as njëherë nuk duhet të lëshohet. Edhe unë, porosia ime është që të mos lëshohet, po nuk mund t'i thuash dikuj që mos lëshohet kur vetë ke shkuar. E pse ke shkuar, ti e ke lëshuar, e kam lëshuar se s'kum t'jetoj vetë aty. Unë e marrë një shemë dhe në grahi makinin, e pas një smundje sa do të vogël, mund t'a qoj shoqen ti me dhe mikro. Po gruja ime që nuk din të grahë makinin, kur do të më qoj mua? Pyetje shumë e thjeshtë. Edhe të rritë, nuk ka shumë pak të ri. Se dija, një të biesh një përfundim t'ilë, ndoshta ishte edhe i gabuar, po kështu unë shpreha vetëm një mendim timi, perspektivat janë zymta, sepse koha e ka bërë të veten, ku nuk zhvillohet një trev me kohë, të rritë kanë ikur, vjetrit nuk bëjnë gjithmonë. Shumë përfundimi bukur këtë që na bët për këtë intervistë, ne ju falenderojmë që ishit pjesë e televizionit Teuta dhe folëm paka shumë mbi trevën e krajus për jetën e juaj dhe se si punuat gjatë gjysëm jetën mund të them për arsimin dhe brezin e ri. Ne realizuam këtë intervist në një qytet të vjetur, ashtu si që është edhe Kalaja Ulqinit, pa marrë parasysh që folëm edhe për krajën. Faleminderit edhe njëherë që ishit me ne. Faleminderit ju, ishte kënaqësi. Faleminderit. Thank you.